Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić priti në Beograd zëvendës ministrin rus të punëve të jashtme Aleksandar Gruško, të cilin e falenderoi për mbështetjen e tij në lidhje me rezolutën për Srebrenicën e votuar në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në muajin maj. Vučić postoi në Instagram një foto nga takimi me zëvendësin e Sergej Lavrov, shoqëruar me një mesazh falendërues për rusin, lidhur me mbështetjen ndaj integritetit territorial të Serbisë. Kemi biseduar për marrëdhënie dypalëshe me Serbisë dhe Rusisë dhe i kemi vlerësuar si shumë të mira, tha presidenti serb. Një ditë më herët, Gruško takoi edhe ministrin e punëve të brendshme të Serbisë, Ivica Dačić, me të cilin bisedoi për çështjet aktuale të sigurisë dhe shprehu nevojën për koordinim të vazhdueshëm të institucioneve kompetente të sigurisë.